Serbia rizikon mos hapjen e kapitujve 23 dhe 24 me Bashkimin Evropian, që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, lirinë dhe sigurinë. Takimet për këtë çështje është planifikuar të mbahen këtë muaj. E gjithë kjo për faktin se Bashkimi Evropian po e kurzon hapjen e kapitujve, por dhe antarësimin e Serbisë në Union me gjykimin e krimeve të luftës dhe bashkëpunimin me Tribunalin e Hagës. Chapters 23 and 24 that Përgatitjet për hapjen e kapitujve 23 dhe 24 janë të lidhura edhe me çështje të tjera. Unë nuk dua të spekuloj, por theksoj se bashkëpunimi plot me tribunalin mbetet një detyrim për Serbinë. Kocianqi, që rikujton shqetësimin e BE-s pas mbledhjes së Këshillit të Sigurimit të OKB-s, në të cilin u konstatua se Serbia nuk po përmbush kërkesën e Hagës për dorëzim të tre të akuzuarve. Ne presim që Serbia shpejt të marrë të gjitha hapat e nevojshëm. Kjo është rëndësishme në procesin e antarësimit të Serbisë në BE, por edhe për pajtim dhe bashkëpunim rajonal. Vendimi një gjykate serbe për të mos ekstraduar tre antarë të Partisë Radikale Serbe, të cilët kërkohen për kanosje të dëshmitarve në gjykatën e Hagës, ka shkaktuar akuza për mungesë bashkëpunimi edhe nga Kroacia. Serbia nuk mund të veprojë në një mënyrë që shkel standardet e Bashkimit Evropian. Për deklarimet e zëvendës kryeministrit kroat, kanë ardhur reagime nga shteti sërb. Unë nuk do të ndërhyj në çështjet e brendshme të Kroacisë, kështu që me shumë mirësi kërkoj që nëse duhet të merren me çështjet në Serbi, duhet të paktën të tregohen të matur. Nga Serbia është kërkuar gjithashtu të heqë dorë nga roli ndjekësve të krimeve të luftës në të gjitha shtetet që kanë dalur nga shpërbërja e ish Jugosllavisë.